Trajneri kombëtares shqiptare të futbollit Gjani dhe Biasi e ka konsideruar ndeshjen e sotme përballë Serbisë si një takim mjaft rëndësishëm ku motivimi i lojtarëve është në nivelet më të larta. Në një konferencë për mediat ai ka deklaruar se tensioni në këtë ndeshje është normal. Motej dhe Biasi ka nënvizuar se për trajnerin kjo është ndeshja më e thjeshtë për t'u përgatitur sepse lojtarët e kanë motivimin brenda. Allora, diciamo che per il tecnico è la partita meno difficile da affrontare perché non serve che adoperi la motivazione. La motivazione è già in corso. Per ogni trainer, per chi è ndeshja më e thjeshtë per tu përgatitur, pasi nuk është nevojë që lojtarët të motivohen, pasi e ka motivimin brenda. Por sigurisht është shumë e rëndësishme për trajnerin që të kanalizojë ato energji që janë akumuluar të drejtojë në drejtimin e dur. Kështu që besoj që ne duhet të jemi agresivë në fushë, jemi inteligjent dhe normalisht shfrytëzojmë çdo moment të ndonjë të goditjeve të këndit apo të goditjeve dënimit për të përfituar. Të gjithë lojtarët që janë rrëmbulluar për to dy ndeshje, ne i kemi rrëmbulluar për faktin që të gjithë janë të gatshëm për të luajtur, qoftë 1 minutë apo 90 minuta. Një nga forcat tona më të mëdha ka qenë që dhe ato lojtarë që kanë qenë në bankin gjithmonë kanë gëzuar apo kanë vuajtur bashkë me ekipin. Lojtarët janë të gjithë përqendruar për mbarvajtjen e ndeshjes, për rezultatin, për dalë sa më mirë, por ajo që cila më shqetëson është të gjithë së bashku pra të jemi të përqendruar në vetëm një drejtim, për të arritur të rezultat historik për vendin tonë dhe për të mos shpërqendruar në të gjithë historitë e kaluara. Besoj që ne mund t'ja dalim, besoj që ne jemi popull serioz i cili mund t'rregoj gjatë kësaj ndeshje që shqiptarët pra dinë të respektojnë dhe kundërshtarin. Ju lutem, pra i bëj një thirrje publikut, e kam bërë më parë, por 24 orë para ndeshjes besoj që është shumë e rëndësishme që të mundohemi që të ndihmojmë këtë ekip, të ndihmojmë veten tonë për të arritur një objektiv madhor. Është një ndeshje shumë e rëndësishme, një ndeshje historike, një ndeshje decisive, por pa ndihmën tuaj absolutisht nuk mund të arrijmë. Kështu që ju lutem të respektojmë kundërshtarin dhe të bëjmë maksimumin për ekipin tonë. Për kapitenin e kombëtares Lorik Cana, kombëtarja është fare pranë ëndrës për të luajtur për herë të parë në fazën finale të një kampionati europian. Cana është shprehur se ndeshja do të luhet duke respektuar kundërshtarin, por duke e besuar në forcën tonë, ka thënë ai. Tani normal duke qenë këtu aq afër, kemi një dëshirë të madhe të jemi të parë që ta realizojmë këtë ëndër. Gjithsesi nga aspekti lojës nuk është që do përqendrohem vetëm te kjo pikë, me rëndësi që kemi një kundërshtar i cili është një fortë, është një pengesë e madhe drejt realizimit të kësaj ëndre dhe këtij objektivi. Dhe jemi fokusuar absolutisht nga 3 ditë që jemi këtu, jemi fokusuar vetëm në përgatitjen e ndeshjes. Kemi dy mundësia të arta për të kapur, sepse mendoj që kemi dy ndeshje për të kapur këtë arritje. Kemi bërë vetëm duke munduar për ndeshjen e parë, se duke qenë në shtëpi, kemi mundësitë dhe fatin dorë tonë që mund të asigurojmë kualifikimin që ndeshjen e parë. Dhe kjo është objektivi jonë. Që ofse nuk arritim, mas 3 ditë do uthtojmë drejt Armenisë për ta realizuar të rezu këtë objektiv. Cana ka vlerësuar punën e trajnerit dhe Biasi me kombëtaren shqiptare duke theksuar se me trajnerin, kombëtarja është rritur si një skuadër dhe këtu me rëndësi ka qenë edhe përgatitja në grup. Ndeshja e futbollit Shqipëri-Serbi luhet mbrëmjen e sotme në orën 20:45 në stadiumin Elbasan Arena të qytetit Elbasanit.